Ashensori në Egjipt. Bro, far ashensori vjetër. Oh, far ashensori vjetër. Qka është më kjo ashensor? بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا Okej, nuk. Fuf, s'po të shqipe çka me thonë. Me të shtin e thot. Me të shtin e thot. S'po thëm shqipe me të shtin e thot recitimi që po recitohet, se kjo më pëlqen mu, i pëlqej këto nëse jam edhe vetë musliman, amo, bro, cili njeri nuk është friksu shqipe me yp, unë për shembull që si ashensori me yp, ai që pe bëj shembull jam të shku në Egjipt ose edhe nuk pe di për herë të parë që ta ashensorin po ypi. Tu shku shqipe të poshtë pja nis që kjo mu recitu. Bro, e thët i marë, se me nesim ka koha vdekjes o bro. Ai në to e kuptu, bro. Një njeri kur e nin që të zonë i bjen se është të dek, edhe plus që fara ashensore. Bro, unë e isha të merë. الذي سخر لنا هذا Vetëm ai një to e po, bro, çfar banese vjetër, çfar ashensori, bro, ku mos mi marr rrethat më këtu? Unë për veti shqipe kur e kisha një që të zonë, bro, ja kisha nis me përtit, kisha, se ti qa kisha bo, isha të merrua, pa shë. وما Oh my God, bro. E, shqyr më rrini shqipe mu. Ka, mos.